Si vjet, ky edicion vjen ndryshe. Lojra të ftuar, surpriza pa fund. Dërgoni numrin tuaj telefon në adresën që është poshtë dhe do kemi surpriza dhe për ju. Sigla. Përshëndetje të gjithëve, paçi një muaj të mbar. Sot është 1 prill, as pak gënjeshtra, sepse na ron dreke do bëjmë gatime reale. Gatime të cilat ne i sjellim me naturalitet, me zgjidhje praktike për të qenë sa më të evidentueshme dhe sa më të kollajbërshme nga të gjithë ju. Personazhi që ju lajmërove ju do ftojmë është një person i cili ka me tërmend vite në televizion. Një nga ikonat më të bukura kur prezanton dhe emisionin e saj, por edhe lajmet. E kemi shumë afër këtu. Afër studive tona. Personi i cili më tërmend në momentin e parë që i thash, unë ndjeva gjithmonë në pikpyetje do vijë s'do vijë. E pranoi ftesën sepse Olena Malogu do gatuaj sot në aromë dreke. Mirëserdhe. Mirë se u gjej, është kënaqësi. Në fakt vërtet jemi në një obor, por sa po afrohesh këtu në territorin tuaj ndjen aromën e shishme. Nuk largohet asnjëherë, kam përshtypjen aroma e drekës dhe përveç se bën ngjyra mjaft të shishme, unë mendoj se janë art më vetëm. Ne do ta bëjmë sa më reale. Bazën sot kemi orizin, ato oriz të mirë i cili me tërmend për shumë popi ka qenë një zgjidhje dhe një shuajtje e oriz. Ne do ta bëjmë të mirë, jo për të shuar urinë, por për t'ju dhënë juve zgjidhjen e mirë për drekën e sotme. Ndoshta jo sot, por nesër me patjetër provojeni sepse të dyja janë aq sa të kundërta, por lidhjen e mirë kanë me orizin. Fibra pafund, të pasura me vitamina. Të pasura dhe me aq yndyrë sa duan, por më kryesorja, ushqim i cili tretet kollaj nga organizmi. Dhe Oljana e sjell, siç është dhe vetë, të shëndetshëm, se do ta bëj thjesht. Patjetër. Fare pa mish. Thjesht, pa proteina. Por të shishme risotto me kërpudha kemi përzgjedhur për ditën e sotme. Risotto me kërpudha. Shok kërpudhat, ka parë dhe shumë. Kemi qep, oriz, grana, djath parmezana, gjalp verë të bardhë. Pas këtë perim andaj. Perimet në fakt i kemi për të servir diçka sa më bio, sa më naturale, për të shmangur kështu përdorimin e ujit që mos jetë thjesht lëng, por na vjen në një masë më të plot, më të trash, shmangim edhe koncentratin, po do ta bëjmë lëng, okay. për ta bëjmë sa më të shëndetshme dhe të shishme. Super zgjedhje. Ja, të nxjerrje gati. Ndërsa unë do bëj risotton, do bëjmë procedurën e sakt dhe korekte, do pranosh sa ndryhet një nëse do, ha? Pa tjetër. Ti gatuash vesh? Me zipres që edhe të mësoj gjyra të reja. Ja, ku hapëm dhe shkollën këtu. Nuk gatuaj shpesh, por atë kohë që kam, i dedikohem kur kam apsirë të lirë dhe përshëndrohem. Absolutisht, është shumë gjë e mirë, sepse me të mëndu kohë marrë me kuzhinën, e dhe antistresante, është gjithë ke procedurë, po më kryesoria, është dhe duke shërbyrë vetës tënde dhe gjithë pjesë të familjes. Ndërkohë, unë të bëj ma dha indicion zonja që ka qenë disa ditë për para këtu, duke më lënë këtë pistilin e shkodrës. Thashtë të bëj një tavë me oriz, disi ndryshe, por bazat dhe të krapi. Oriz dhe krap, ka sortimente pa fund, procedur cilën duhet të ndjekim qartë dhe sak, për të bërë në mënyrë korekte, për të marë maksimumin e shijes. Vetëm disa detajet cilat bëjnë diferencen, janë ato cilat bëjnë me tërmënd diferencen edhe në shije. Në shijen përfundimtare, në cilën ju duhet i dedikojni në maksimum. Ndërko, kam ullin të zi, arra, kam gjalp, verë të bardë, oriz, pistil, kam dhe peshkun krap, të prerë, tranç, fije të trasha për racione, për tre racione është maksimumi i mund që që mund bëjmë. Domate, qep, ginger, hudhër, limon dhe pomodorini. Të gjitha do bëjnë një tavë. Tavë cila me tërmënd nuk i nga tradita jonë asë dhe njëherë. Ndërko, e bëjmë lëngun, ti marru këto. Pa tjetër, pranojmë ndimën. Kështu që, ndërko... Të gjitha këto produkte në të ilaj shumë mirë, kjo është e para gjë që të bëjë. Pra karot kemi në përbërin e lëngut, karot, qep, selino, qep, domate dhe karotën. Të gjitha do t'i lajë, do t'i pres pakës, por nuk do t'i qëroj fare. Vetëm e të larën, do përftem një lëngë të mrekullueshëm. Oljana, si shkon emisioni? Emisioni mirë, kemi gjithmonë biznese të reja, risi në treg, mësojmë
edhe ecurinë si po përshtaten në fakt në këtë kohë pandemie, ashtu siç ne jemi përshtatur në jetesën tonë me këto ndryshime, edhe ata po i përshtaten për të mbjetuar në treg. Mirë deri tani. Urojmë që të kalojë sa më shpejt pandemia, që të jemi dhe më mirë për gjithë ne dhe për gjithë ju, sepse është një sistem zinxhiri i cili me tërmend reflektohet kudo. Por mas një gjë që bën vakin gjë të keqe, do ndodhi diçka e mirë. Gjithmonë ka vend për ngritje më pas. Patjetër që po. Ktu kam hedhur vetëm këto produkte. Do t'i marr një degës majdanozi brenda duke ja prerë vendosur për akoma edhe më shumë shije. As pak krip për momentin. Ndërkohë rizoton me kërpudha. Po, mjaft i përdorshëm në fakt orizi edhe për popullin shqiptar, e gjejmë në përdorim në po, jemi përdorur ne sa më shumë mënyra, kështu që edhe në rizoton që sot do të përgatisim. Garantoj që do dali e shishme, unë po përdor në fakt mund ta heqim me thik, po përdor të vogla. Hë. Çfarë do bësh kërpudhave? Do t'i qërojmë si fillim. E qërohesh? Po do t'i qërojmë. Me kujdes. E ja sa madje sa truke të bukura. Unë preferoj të qërohet dhe kërpudha. Me dorë. Të bëjmë një qërim sa më të sakt. I ikën vetë e cipa. Aha, shumë e thjeshtë. Sigurohemi pra. Po çepën ta grij shumë imët, ë? E grim sa më imët. Dhe ashtu siç kemi dëgjuar që është mirë që mos marrja të nuancën e kuqe, ëh, të qëndroj tek po, edhe e bardha. Po, mos duket fare ti et madje edhe më e vogël se vetë orizi. Mm. Kjo është më kryesore edhe më e mira. Që të bëjmë përftimin e asaj që ne duam në finale. Të ke bërë të gjitha gjërat gati paraprakisht i paraprim themi gjithmonë punës. Jo vetëm vrullit, por edhe për të sqaruar dhe për të evidentuar akoma më mirë produktet. Një qep mesatare të grirë imët. Preferohet e bardha për të mos u dukur nuanca e të kuqes brenda në risotto. Hë? Je më i shkafët. Jo, të më nuk e vënë në dyshim. Thjesht po i paraprit disa gjëra sepse dua t'i shpjegoj të gjitha gjërat përpara se të filloj të gatuaj mbi platformën prerëse. Çdo gatimi i paraprin një përgatitje e mirë. Është ajo e cila me tërmend të zbardh faqen nga ana profesionale ose t'i bën gjërat akoma dhe më të kollajshme në ambientet e shtëpisë. Ndërkohë që lëngu këtu e kam vënë të zihej. Ka filluar të ngrohet goxha ujë. Për të arritur një lëng të mirë duhet maksimumi 15 minuta për të realizuar, për të marrë gjitha shijet e gjitha produkteve. Është maksimumi mbasi të gjithë produktet ne i kemi prerë disi trash, i kemi shplar shumë mirë, por pa i qëruar fare. Është shumë e rëndësishme që të marrim edhe atë ngjyrusin e mirë që ka pjesa e lëkurës së qepës. Edhe ajo ka vlerën e vet. Sidomos në kohë pandemie, është vend theksi shpesh që duhet i përdorim sa më shumë tjetë mundur, qoftë qepën, qoftë udhrën, qoftë limonin, patjetër. Limonin dhe kemi bërë që të reflektojmë pak më shumë për pjesën e sa kanë ndihmuar dhe sa kanë kthyer vëmendje. Perimeve që jo vetëm shërbejnë për bazë ushqimore për të bërë gjell apo supra të ndryshëm, por kanë edhe efekte mjaft të mira në shmangjen e disa antibiotikëve apo medikamenteve që disa i përdorin rëndom në fakt. Kudra, sa i zume goj, për mirë ama. Për mirë. Kem bajtu një kudrë me vete? Jo. Ama ta një katë, ama se kem bajtu. Jo, nuk kam bajtu, nuk është të besoj shumë të këto, prandaj. Të bestinit, se që ka? Ska një gjithë keqe, jo? Nuk është që është e mirë keqe, por nuk besoj se të mbron një hudrë. Një thonë që i largon djallin, se që largon dhe syrin e keqe. Do me thënë të mbajmë. Do njëherë. Po kur t'jem vetëm unë duke i dhenë lajmet në studio. Imagino. Mos ke tjerë. Ndërko, do marë ginger. Do t'a qëroj dhe këtë nga pjesa jashme. Si si blonë, filloj vlimin. Në fakt, tu po e kryej me shumë qetësi këtë proces, po kur jam në shtëpi, mund të kem djalin duke më tërheqë nga këmba, ose që thotë do të ndihmoj dhe unë për këtë. Sa është? Është 4 vjeç dhe hypën këtu, e kam gjithmonë në Banak, dhe gjoja të ndihmon, por e imagjinon vetë. Bëllëmshin.
Do më shumë më mendja ai se të nxjerrja në çfarë moment, ëh. E më tash se gjëra që duhet ndodhin. Do ta pres zinxherin fetat holla, aq sa holl munden. Dhe për si gjati. Jo më imët se kaq. Do ke vendosur edhe këtë në cep platformës prese. Tregojmë gjitha produktet sepse till duhet të jetë çdo gjë në kuzhinë. Domate. Cila do hy në një proces gatimi duke e prerë në kubik. Le ta ruaj pakës formën e duke u shpërbër do arrim atë që ne duam. Dy kokra normale janë mjaftueshëm. Ulena, sa video u bëre në televizion? 8 vite kam rënë për 9, gjithë që nga koha kur kam nisur për herë të parë në televizion informativ deri më sot në Klan News në televizionin më të ri informativ në Shqipëri për lajmin e fundit, janë 8 vite, 9 vite kam rënë në vitin e 9. Në vitin e 9, ë? E kënaqur? I kenë shumë shpejt vitet. E kënaqur. Mendoj që puna e përvitshme ka bërë që të arri aty ku duhet dhe të shpërblem pra me atë që në finale dua të arri. E kënaqur? Sigurisht që... Ti ke studuar gazetari, apo jo? Ambicet janë për më shumë, po, kam studuar 3 vite gazetari bachelor, pasaj 2 vite master shkencor për marrëdhënie me publikun dhe për marketing. Atëherë, këto do t'i mbledhim. Nuk e din nëse mund të përdor një nga këto për të hedhur mbeturinë. Pa tjetër. Ja, hidhi këtu brënda. Për koshi kemi ato. Okay. Është e rëndësishme në fakt që kur gatuan të bëhet pastrimi pas hapi, sepse në finale kur i lë pas ajetu... Pa tjetër që po. Oh, shumë e rëndësishme. Sigur... Po të shikojmë këtu, gjyra që kemi filluar të përftojmë. Të përftojmë mësak lëngu, është... Duket nga gjyra që ka marrë, a? Është... Fillon gjithë produkti dhe vepron. Është gjithë i shëndeshëm. Kalojmë në bërjen e fazën e parë të risotos, si mendon? Patjetër, jemi gati, kërpudhat i kemi të qëruara. Ja ku i kemi. E vendosim sipër. Do t'i hedhim gjalp. Sa, një lug? Një lug. Ha? Me që është i freskët, pranon në base edhe më shumë, për 4 persona. Është, okej. Okay. Për 4 persona kjo rizi? Ajde, ajde. 4, se të është mjaftushëm, mund të hajmë në dargë. E të është shëndetshëm. Do të presim mjaft hollë kërpudhat, ndërko Aha. Mund të ketë dhe ndonjë. Do t'ja ikë gjatë të brëndshmen? E bukur duket ai, se nuancë e bukur duket kur prihet. Po. Kur presim kërpudhën, kur e bëjmë për në risotto. Gjithsesi, unë nuk e di nëse ju propozoni ndonjë prerje më ndryshe. Ju ne të gjithë. Ne të gjithë. Si mund të jetë më e kënaqshme për syrin, ja. Sepse të shishme patjetër që janë. Unë do t'i prija kështu. Të plot. Ja, kaq trash. Shumë kollaj. Edhe kemë kollaj. Gjalpi do filloj mund të marrë atë rrugë në mërgullushtë, pa tjetër, pa tjetër. Ndërkoj që brënda, ti gjalpi do të hedhë orizin. Hedhim orizin që të filloj të thith pak... Dhe qepën. Për kavurdisje, për të nëzirë, një risotto të bardhë, nuk kavurdisim qepën për para, për kavurdisim të dyja bashkë. Për të nëzirë sa më të bardhë, themi, duan kohën e tyre të mirë. Këtë do shtoj pak krip. Mund të të... Ja, kuj përzien. Si duket? Jemi në rrugë të mbarë. Jemi në rrugë të mbarë. Do bëhet mirë. Ndërko, paralelisht, pra ndaj e vumë dhe lëngun për para, na duhet lëngu i perimeve për t'i dhenë akoma edhe më naturalitet të risotos tonë, për t'a bërë edhe më të shishme. Shmangim disa koncentrate në sa momente në qofë se mundemi, për deri sa perimet i kemi, pra në vera ka hyrë, dhe jemi në një ditë e cila është simboli i gënjeshtrës. Dhe ne s'bëjmë gëndejmë fare, se përpëmim gatime Ne po bëjmë gatime të vërteta dhe bio. Ja ku zien, ndërko ka marrë lëkurën e limonit, këtu. Dhe ka vendosur dhe lëngun e limonit në njërin cep. Fillon dhe plotsojt pazli ynë. Me arrat, të cilat na duhen për një gatim të mirë, me ullin të zi, me gjalpin cili do të duhet për të gatuar pastaj, pomodorini, krapin, orizin që është baziku dhe verën e bardhë për të gatuar akoma dhe më shumë. Ndërkohë, Oljana po pret kërpudha
më shumë ndoshta se çduan, por e, në fakt janë më shumë mira, e të këndshme skaqje, të plota. Të plota. Do dominoj kërpudha në fakt. Të bëhet një kërpudhë me oriz, do një risotto me kërpudha. Ne shkojmë në një blok shumë të shkurtër publicitar. Kthehemi pak sekonda bash në Aromë Dreke. Është fundi i pjesës së parë të puntatës ditës së sotme. Uljana Maloku për gjithë ju është këtu, për të bërë një risotto me kërpudha, por ndryshe. Të këndshëm, të mirë dhe sa më natyral. Pak sekonda dhe kthehemi bashkë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë dhe jemi gati drejt mesit të punës, le të quajmë, po ka vërdisim po dhe lëngu si ka lëshuar. Tani fillojmë të shtypim të gjitha produktet brenda për të parë maksimumin. Ndërkohë këtë lëng do ta shtoj pakë sepse do ta përdorim të dy. Edhe Uljana për të bërë risoton, po edhe si sa ngjyrë merr. Fillon dhe nuk tjetërson ngjyra, thjesht fillon dhe temperohet orizi, kuptohet dhe zbardhet akoma dhe më shumë. Prandaj nuk ja udha qepën për para dhe orizin pas, po të dyja bashkë, po thuaj se në të njëjtën kohë, për të arritur diçka të cilën e duam orizin të bardhë, ngjyrën do japi vetëm lëngu, i cili në këto momente ka lëshuar të gjithë ngjyrat e mrekullueshme dhe shijen e qepës, domates, karrotës, selinose dhe pakës medanoz. Aq sa na duhet për të bërë dhe për të shmangur koncentratet, të cilat në këto momente kemi mundësi të shmangim, jo se janë të dëmshme, po kemi mundësi të shmangim për të vetëm arsye për të arritur recetën ashtu siç duhet. Siç e përfaqëson dhe zonja, siç ajo. Ha? Ja, ja, modele. Pa merak, pastaj të fëmijëve. As edhe një gram, as edhe një gram më shumë se është. Unë i përdor shpesh risoton, pastat, makaronat, domethënë brumrat më tërheqin. Dhe të tërheqin, ha? Patjetër, nuk e kufizoj veten në momentin që i bëj vetë në shtëpi. Janë pa merak. Deri diku i kam të kontrolluara, përveç pjesës që të shëndoshin, sigurisht, por fal natyrës nuk jam person që marr shëndet shpejt. Shqyr, ja lejoj vetë metabolizmi, që edhe të abuzoj shpesh. Metabolizmi ruaje, për deri sa e ke till ruaje. Ndërko, shikoni trukun që do bëjmë. Okay. Kemi risoton, duke e bërë sipër, forcojmë pak zjarin dhe e shuaj me verën e bardhë. Fillon, edhe ndryshon. Trajt. Jep gjithashtu kjo verë. E rrisim temperaturën deri në momentin që fillon dhe avullon e gjitha. Konsi ikën H2O-ja, ujë tepërt dhe koncentrohet vetëm shija e cila është e rrushit mirëfillt. E verës së bardhë, ata aromë cilën ne duam. Në këto momente marrim kullesën dhe ofrojmë pjesën tjetër të lëngut. Ulim zjarin në mesin e fuqisë vet dhe derisa ta mbulojmë risoton e përzijem vazhdimisht. Ja vetëm këtu ke cepi. Mbeten. Mos ta nga, mos ta marrish shumë. Shtem dhe një lukë dy tjera. Është mjaftueshëm pjesën tjetër. Është mjaftueshëm. Pjesën tjetër ta vendosim prapë, ta rizijem. Tani këto e lëmë në një temperaturë mesatar. Mesatar, ë, që mos të. Shtojmë që ta kemi gati për fazën tjetër, për gatimin tjetër, cilin përproçoj puzzle-in në këtë moment. E pjesën e parë kam filluar të pres, të pastroj, të rregoj trajtat e sakta, mënyrën e saktë prerjes, rravën se si do bëhen, prandaj vendosim çdo gjë, siç e kemi bërë zakon, mbi këtë platformën tonë prerëse. Ndërkohë, vendos edhe krapin dhe filloj pastroj vendin. E mbledh më sakt për të krijuar atë që ne duam të bëjmë, atë që duhet të bëjmë më mirë. Ha, Uljana, deri sa të vëllet marri valën e mirë, e deri sa të pikë këtë, ne e kemi të bërë po thuaj se këtu. Po, pasaj kemi vetëm pjesën e... Lëngu vazhdon dhe zien. Momenti që merë vlimin përfundimtar, do ta koncentrojmë duke kaluar në një fazë tjetër. Shive se çfarë mund të bëjmë, duke qenë se bëjmë dy gatime, vetëm me dy vatra, duke parë prakticitetin, metodikën e sakt, dhe duke perceptuar sakt dhe interpretuar akoma dhe më sakt, duke ndjekur gjithmonë emisionin Aromë Dreke, ky është detyrimi që kemi ndaj jush. Të tregojmë prakticitet se si mund të funksiononi me dy vatra. Në momentin që bëhet lëngu, e rishtojmë për të përftuar gatimin tjetër,
në ato moment është bërë edhe risotto në fazën e parë, sepse do kaloj dhe në një fazë të dytë. E kemi treguar edhe herë tjetër, risotto e mirë kalohet në dy faza. Faza e parë është kjo e vlimit paraprakisht dhe e dyta është e bërjes. Do ta shlodhim pak zorizë doliana për rreth 10-12 minuta. Ftohet, vjen temperaturë në ambientin dhe pastaj merret aq sa harx duhet për të rregulluar dhe për të bërë ajo që ne duam. Ne do bëjmë çiksi shumë risotto, megjithëse do shërbejmë vetëm racion. Do bëjmë çiksi shumë se kemi goxha staf këtu. Ti kemi, po. Pastaj gjëra që bëhen këtu avullojnë direkt, unë e kam parë. Çfarë gatuhet këtu direkt? Ja. Si është për bërë qepa? Por ka ruajtur vetë trajtën. Është shumë mirë. Do bëj ato të vetat, na tregon që diçka ka rënë, po është shumë mirë. Dhe risotto jon, shihni, si fillon dhe bulzon. Ha? Do vetëm 1-2 minuta për të bërë gati. Dhe në momentin që fillon edhe e pin ujin e tepërt. E hedhim në një enë të hapur, sa më të hapur për përftuar pjesën e risotos. Të risotot cilën në këto momente, ne në basi hapi mund të afusim frigoriferet dhe të arruajmë për disa ditë. Deri sa të davi radha për të bërë diçka tjetër për serim i risotto. Mos e lodhim veten shumë kur kemi në plan gjatë javës të realizojmë edhe një drek mbas dy të hënën për shembull edhe të mërkurë risotto, le ta bëjmë një pastill dhe e ruajmë shumë shumë mirë. Shpesh njerëzit nuk orientohen se sa është sasia e masës së ujit që duhet ja, hedhur apo lëngut nëse futet tamam. Sa ta mbuloj? Sa ta mbuloj? Sa ta mbuloj? E hapim dhe ja ku e kemi. E ruaj menën për të bërë më pas pjesën tjetër. Të lëngu të vendosë këtej. Të koncentruat, sepse të filloj edhe katimin tjetër, i cili do kaloj dhe ky në disa faza. Për para së të vendosë brënda në tavë në furë, atë që duan të arrim dhe të perceptojmë sakt, është shia. Shia e cilë do të njëlet në një tigan. Kjo është shumë rëndësishme për gjithë ne. Prandaj, marë një tigan të rëndë dhe të madhë, e vendosë në maksimum. Do vendosë brënda vaj ulliri dhe pak gjallë. Një luk rreth 20-25 gram. Dhe jetë kripën dhe si që kam direkt do vendosë copëzat e krapit. Të filloj dhe të marri faqen që duhet në një moment. Vendos përsëri pa krip sipër, piperin e zi, i cili duhet dy trajta, edhe të bluar, por edhe kokër. Ha. Për sa persona e ketë? Për tre persona besoj, sepse ka shumë harç për të bërë një gjë. Baza gjithmonë orizi dhe krapi në këto momente, por mund të bëhet edhe me peshë tjetër. Ne përbëjmë me krap sepse me tërmend, me një peshë goxhat lirë ne mund të realizojmë një drek goxhat shishme. Këtu po realizojmë diçka me kosto minimale. Risotto që do bëj Oljana, ky orizi këtu për 4 persona nuk kushton më shumë bashkë me harxhet e tjera më shumë se 600 lekë. Imagjinoni, po ti përkushtoheni. Të bëni gjëra vetë, të bëni vek të lëngun vetë, imagjinoni se sa i ulni kostët e jetës dhe sa më shumë shëndet i jepni ushqimit tuaj. Ham shëndetshëm, jetojmë shëndetshëm dhe jetojmë gjatë. Ne jemi çfarë ham, thonë. Me të mund jemi edhe çfarë ham, por duhet të dim të përshtatemi natyrës, stinve dhe më kryesorja të ham produktet gatuara nga vetë te. Është edhe më kontrolluar, kur diçka e bën vetë ke shumë nën monitorim atë çfarë ke ngrën apo përbërësit dhe të gjithë cilësinë e ingredientëve, ndërsa kur në fakt nuk i përgatit vetë, është ai risku i gjërave se sa të freskëta kanë qenë kur i kanë përdorur. Ja, ta kthej nga kjo ana këtej. A dyja faqet për të realizuar mirë atë që ne duam të bëjmë vetë. Në këto momente, mbasi kam kthyer do jetë qepën. Thelbi të hudhrës dhe gingeri. Vazhdon një kavurdisje e lehtë. Do bëhet akoma më fort sepse do arrit temperaturë maksimale. Ndërkohë lëngun do e duam me patjetër për të lidhur të gjithë produktin, produkt i cili me tërmend do jetë shoqërues i krapit, por është shumë bazik dhe shumë i rëndësishëm. Në temperaturë të ulët, pjesa temperaturë të lartë. Apo të lartë, ha? Temperaturë të lartë dhe të mirë. Shmangim lëngun, e kemi arritur atë që duam.
këtu mund të ndihmoj edhe unë me që. Patjetër, prandaj e vendosa aty të përfshihesh. Më ndihmove, po të ndihmoj. Të përfshihesh në gatim. Lëngun e kemi vendosur dhe kemi gati këtu. Okej. Ndërkohë mund marrim diçka për t'i kthyer apo ja, do t'i mbajmë, do t'i mbajmë. Këtë piskatorën. Piskatorë që vetëm në mend kuzhinë. Fix, por t'i lëm pak sa të marrë ngjyrë. Patjetër. Edhe njërë tjetër nga njëra anë. Akoma nuk. Peshku këtë ka truk. Talëm dhe pak se shien, nuk. Dhe japi shien për do mari edhe shien e vetë erzave që ka brënda. Sa të mira do dalin të omarë. Dhe shumë e mirë me të rëmënd. Të moment, basë e kemi këtyre për së dyti, e vendosim në tavë. Nuk kemi mbaruar akoma. Jemi në pas shumë mirë. Kemi edhur deri tani vetëm qepën, hudrat, gingerin, ullin e zi. Një dorë ullin zi më patjetër. Na duan. Arrat të vendosura brenda. Kemi grirë piperin së pari mbi peshkun dhe do hedhim disa kokra piperi brenda në gatim. Si po duket, Olena? Ha? Duket që tani që do kemi një rezultat fantastik të të dyja dhe vlen theksojmë që nuk marrin shumë kohë, për gjithë ata që nuk kanë kohë të merren gatime, janë dy gatime që në fakt dureceta nuk marrin shumë kohë, mund bëhen fare thjesht në kushte shtëpie. Ja dhe domaten. Marrë ca kërpudha ndy këtu, me që e kemi. Ha? Shfrytëzoj. Të ketë një vazhdimësi receta. Ja, e shtuam me sportivitet, megjithëse nuk e kemi deklaruar brenda tek receta. Tek receta e cila kaloi që në fillim në titrat e emisionit. Është shumë e rëndësishme sportiviteti, prakticiteti brenda në kuzhinë. Mund të lodhësh me gjithë produkte të tjera që nuk janë, nuk mund të qëndrosh strikt të listës, nuk është e thënë. Absolutisht. Unë i pëlqej në fakt shumë këto. Po dhe në bardhën, në? Dhe nuk duaj që të qëndroj recetave me përpikëmëri, por shpesher të lozë dhe vërtet i apin një shije ndryshe dhe janë një vlerë shtuar. Pa tjetër. Të momente, do ofroj lëngun e perimeve. Do të tjedim sërish? Sërish edhe unë lëngë perime shtu brënda. Êshtë i nxehtë, nuk ullë temperaturën e vetë produktit, nuk e tjetërson atë, deri sa filloj, domatja, qepa, ulliri, arra të veprën me njëra tjetërën. Kjo është pjesa më rëndësishme e bërës e një tave të mirë. Lëngun e kemi temperaturë goxha të lartë. Do marrë orizin dhe ta shplaj shumë mirë. Nxjerr këta amidon në tepërt. Gati dhe kjo? Gati është pothuajse. Këto momente e shërin dojnë orizit. Ka filluar të ftohet dhe ja... është gati për të nisur në fazën e dytë? është pothuajse gati për të realizuar mirë dhe kërqë. Lëko? Ja, shiko. Dhe ishte lëkur në limonit. Shie cilat me tërmën sa të kundër të mund duken, aq edhe më shumë vlerë i japin gatimit. Do marrë orizin cilën kam parashplar shumë mirë. Pa ta vendos brënda. Si po duket deri tani? Kur i shikon të ndara, thua çfarë do të bëhet. Domethënë, çfarë lidhje kanë të gjitha këto bashkë? Kanë çik si vështirësi, por që në finale tani që un po arrit të nuhas edhe shijen që më vjen, më duket që do jetë perfekte. Majdanoz. Duke e prerë me dorë. Të duken copëzat e mëdha të majdanozit brenda. Ulim pak temperaturën. Sa filloi të deri sa orizit të jetë i gjysmë bërë. Jemi shumë fazë të mirë, në fazë korekte dhe të qartë. Furrën e kam parandezur në 200-210 gradë. Kaq duhet për të realizuar gatimin e mirë dhe të këndshëm. Ndërkohë, orizi i ullarës, si shtemi, po shlodhet. Është për të bërë një risotto, cilën kemi bërë në fazën e parë. Duke ka vërtisur qepën bashkë me orizin, duke ka vërtisur mirë, duke shuar me pak verë dhe duke shtuar direkt pastaj lëngun e perime, lëngun e perime, cilët e bëm vetëm me karot, selino,
qep pakës majdanos. Kaq na duhet për të bërë një lëng të mirë. Edhe ngjyrë, por dhe shije e cila është me tërmend në originalitetin e vet. Shkojmë në një blok shumë të shkurtër publicitar me përmbyshjen e pjesës së dytë të puntatës ditës sotme. Mos ikni. Ne rikthehemi pak sekonda me Uljana Malokun për të gatuar një risotto siç di ajo ta bëjë. Super, super. Të mirë dhe të këndshme. Pak sekonda dhe rikthehemi bashkë. Ja ku kthyem pjesën e tretë. Për të gjithë ju që ndoshta keni humbur dy pjesët e para, Uljana Maloku është këtu në Aromë Dreke për të ekzekutuar një risotto. Po ndërkohë, po përgatit harxhin e një tavë e cila është tavë me krap me oriz. Ndërkohë kam edhe një mori gjërash brenda. Mund ta shikoni në YouTube dhe sigurisht në aplikacionin Klani im. Shkarkojeni dhe çdo gjë do të kapni në kohë reale. Ha Uljana, si duket? Jam e sigurt që meta parë të reset të gjitha ambisa dhe jo vetëm nga shtëpia. Shtova dhe lëngun e limonit. Do të fillojnë të aplikojnë. Ë? Ka të shijen pikante, ka të shumë gjyra, ka të gjitha. Po. Kjo është e bukur dhe e mira e të gjithë kësaj tave. Ndërkohë, i kam hedhur në fund fare lëngun e limonit. Siç e shihni, përveç lëkurave që i patjetër i kemi vendosur. A dashka pa krip? Ishte pa krip? Da. E duhet aq acetike sa orizit jetë i gjysëm bërë, thamë. Dhe ta vendosim rreth e qarë. Kura është gati në dërkopër. Kura gati, po. Ta vendosë. Duke vendosur të gjithë harxhin, duke mbuluar të gjithë krapin. E tillë duhet. Me sportivitet, i mora në thonjza i vodha disa kërpudha, e vendosa brenda për ta bërë akoma dhe më të pasur këtë tavë. Super. E, po pritë se s'kam bërur akoma. Se nga një mikesha jote që u bë dhe mikesha imje, unë kam në dhurat pistilin. Me belin, pistilin. Fantastike ishte gatimi. E ka lënë tu belin, e? Shkodrës, po. Ja kërkova unë, tha mund të le, thash mund të lësh, me krajsin më të madhe. Do presë të sobza nga pistili dhe o t'i vendosë sipër. Shisi është si copë. Për t'i dhenë një shije e cila është edhe afët dhe fruktoze, por është e domosdoshme për krapin. Fura do të nxjerrë më në pa të aromën që... Akoma, akoma dhe më shumë. Pak vaj ulliri sipër. Fantastik. Edhe jaku është gati. E vendosim në 200-210 gradë, thamë. Vetëm pak minuta dhe do jetë gjithçka gati. Ndolshoja të shijen e mrekullueshme të pistilit, dhe të pasurojt akoma dhe më shumë edhe peshku, por dhe peshku dolëshoj për shtratit vetë, i cilë është i gjusën bërda i një shie maramëndëse. Ndërko... Vjojmë me risoton, po e lamë. Me risoton. Ja, ku e lamë. Me gjerat të mira, në risoto, në shie. Ta një është momenti që të vendosim një tigan. Të marrë një tigan, dhe vendosim gjalpin. Hidh, bëhet mirë. Jedhim prapë. Bëhet mirë, okay. Hidhet gjithat e se kërpudha të jenë. Të gjithën, e? Jo, të gjithën jo, së shumë, do të lidhim fund fare. Êshtë... Ja. Mi aftushëm për sasin që kemi lënë, sepse një pjesë... Një pjesë i përdorëm, Fruturoj. Dhe jedhim kërpudhat brënda. Do realizojmë një risotto si që thamë, të këndshme dhe të mirë. Hedhëm pa krip, dhe unë do të bëj gati erzat, të cilat na duhem për në fund fare. Mund t'i ka vërdisim pak me... Ja, direkt, të t'ja pun, për t'ka vërdisur. Ka vërdisim shumë mirë kërpura. Nuk ka nevoj të rinë shumë gjatë, ë? Duhet jem pak të pa bëra. Pak, pak. Sa të marin ku doa të indyren dhe kripën që i hodha unë. Aq na duhet. Sa të bëhet, disi ndryshe. Herës do përdor majdanozin, cilin nuk do t'a pres. Shumë trash. Më falin shumë hollë. Do marrë ca kokra pomodorini,
për të zbukuruar risoton në fund fare. Ja, po marrin dhe ngjyrë. Do marrin ngjyrë shumë mirë. Bëjmë bashkimin pranë. Hedhim gjithë brenda, jo të gjithën, po aq sa na duhet, aq sa mendojmë që do na duhet për bërjen e një risotto të mirë. Tham që masën mund ta ruajmë edhe në frigorifer për ta përdorur dhe mbas 2-3 ditësh apo. Kaq e thjesht, kaq e shëndetshme. Mund konsumohet në drekë, në darkë, nuk është ndonjë është diçka e mirë. Shim që risotto është diçka e cila me të rënd ka trukët e veta, nuk mund të realizoni sigurisht si profesionistët, por duke u munduar, duke praktikuar shpesh, duke ndjekur emisionin ton, gjithmonë përftoni atë ndoshta të cilën ju e keni nevojë, eksperiencën dhe truket për të bërë diferencën. Detaje të cilat me të rënd janë ato domethënëse për të bërë një diferencë brenda kuzhinës. Siç do lidhet kjo, e cila në një moment do ja ulim pakës temperaturën dhe në fund fare do e bëjmë lidhjen me granën. Do balancojmë kripën dhe piperin, ato do provoshtisim pas shijes tënde, duke ditur gjithmonë që grana është djathtë sa i ëmbël, por edhe i kripur. Ndërkohë, majdanozin dhe pomodorin janë për në fund fare. Gati. Dita i ku shpejt. Puntat e cila me tërmend na fluturojnë na rrigu nga duar, me njësë unë kisha shumë knajsi që ishe sot, që pranove ftesën, me gjithse je familjare, je nën. Ju familjarisht për të mësuar gjëra të reja. Je familjare, je nën, je impenjuar me shumë punë, me emision informativ, me emisionin tënd dhe të ngeli kohë për të ardhur dhe këne. Pra ne të falenderojmë. Po, por është kënaqësi të vish dhe përveç se bëjmë diçka të thjeshtë dhe të shpejtë, ne mësojmë ai vetëmësia dhe të mësojmë më shumë. Provojmë kripën tash. Vetëm pak fare. Mos digjesh. Ja, t'hallkam. Aromat tu kanë filluar. Ka nevojë edhe për pak fare. Për pak fare, ëh? Për pak. Mendoj mjafton. Piper? Mund t'ja hedhim tani pak piper, është sipas dëshirës në fakt, por që kjo shkon shumë me piper. Do plotësua ashtu siç duhet. Edhe raportin e ujit shumë, por dhe shijes. Shikoni se ç'ndodh në këtë moment. Orizi i bardhë sepse nuk ka të kavurdisjen e qepës, tjetra kryesorja ka marr vetëm gjyrën besht kropullës, cilën ja ka dhënë edhe lëngu i përftuar nga vetë perimet. Lëngë cilën mund ta bëni shumë kollaj. Janë zgjidhje praktike, cilat vijnë me një unikalitet në emisionin tonë. Ne mundohemi dhe do mundohemi vazhdimisht të sjellim në memorien tuaj shijet dikur dhe ato aroma të cilat nuk do të humbasin kur. Ato shijet të cilat ishin me tërmend në memorien të fiksuar në memorien tonë. Të nënave, të gjysheve me respektin maksimal të mamave tona. Prandaj gjithmonë, në qoftë se doni, keni dëshirë, poshtë në adresën e poshtme mund sill dhe recetat tuaja. Dita do jetë juaja gjithmonë duke reflektuar mirë tek tradita, duke dhënë maksimumin dhe vlerë maksimale kuzhinës tradicionale shqiptare. Të mos humbi të evoloj, duke futur komponent edhe përbërës, të cilët me tërmend ndoshta kanë munguar, ose të pa guxim edhe mund të bëhen një recetë e re. Recetë e cila ndodhe dhe ndodhi në kuzhinë, se e tillë është kuzhina. Në disa momente evolon dhe ecën me hapa galopant, madje të pakapshëm edhe nga ne vetë profesionistët. Prandaj, gjithmonë me vëmendje, këtu një orë ju kushton ditë për t'i dhënë ditës nesërme jetës tuaj, vakteve tuaja, akoma dhe më shumë temperament, jetë, gjallëri dhe më kryesorja, aromën që doni. Aromë dreke. Janë aroma që mbledhin gjithë shpinë në fakt, kur diçka bëhet e mirë, keni parasysh gjithë afrona për sa bukur lidhet gjalpi me të gjithë kërpudhën, me orizin, fillon dhe bëhet një gjë e squllët, e mirë dhe e këndshme. Unë do të zgjedh pjatën më të bukur që kemi këtu për risotto. Patjetër që më të bukurën. Te vendosim brenda majdanozin. Ha. Përzije pak fare. Jemi drejt fundit, dhe pak fare, nga poshtë për lart. Mos të mos krijuar as rrinjë. Shumë mirë është. Dhe vetëm që kam mbetur është në finale. Në finale fare. Djathi grana, të cilin do hedhim në këto momente. Fikim edhe qetësojmë pak risoton. Në këto momente, deri në momentin që i ikin komplet pjesa e bulzimit dhe tregon atë pjesën e vlimit të vetë. Në momentin që qetësohet, shikojmë dhe njëherë se sa ujë ka ngelur
kanë ngelur brenda dhe në ato momente i shtojmë djathin. Ja, marr një lupë pastër. Tjetër. Ska njësë shpërbëhet. Po, po, është. Do e lidhi, do e japi atë mbëlsinë që duhet. Dhe vlerën e duar ushqimit. Besoj se më mirë se kaq nuk mund të realizoni. Më mirë se kaq në një kohë kaq të shkurtër, nuk e di çfarë mund të realizoj. Edhe të mirë. Edhe këto ta shlodhim pakës. Edhe për 2 minuta do ta shërbejmë, duke vendosur brenda racionit do marrim pomodorinit. Të jenë të freskëta, krudo, të pa bëra, domethënë të pakatuara dhe më kryesorja. Të marrin temperaturën e produktit, por vetëm nga jashtë. Në momentin që e marrim me pirun, ky është sugjerimi im, të kuptojmë që domatja është e freskët. Hedhni sy tek furra, sepse aroma që vjen nga pistili, nga gjithë lidhja që ka e orizit me peshkun, me perimet, ka lëshuar dhe ka mbushur komplet në kuzhinën tonë. Gjë që urojt ndodhe dhe kjo, let vi apartamenti atë aromën e mrekullueshme të një gatimi tradicional. Hapim dritaret, fisën e tyre aspiratorin dhe çdo gjë pastrohet, por më kryesoria është, kur vinë dhe gjeni një drek të till gati, të bërë nga ju, të shërbyer me korrektësi, por edhe ndryshe, jo ajo pjesë e cila është me tërmend tradicionale, por disi e pavambetur, nuk kam asgjë kundër saj, por duke i dhënë disa detaje, disa penela themi në mënyrë artistike, mund të bëni diferencën siç e bëjmë edhe ne këtu. Nuk është as pak e vështirë, vetëm pak vëmendje, një laps, një letër, nëse humni emision në YouTube e shkarkoni dhe shikoni dhe më kryesorja interpretoni sakt me korrektësi. Gjithmonë ana e zgjidhjes dhe ana e sqarimit tim ka qenë kjo platforma presë duke vendosur të gjitha gjërat si një puzzle. Para përgatitja ka të bëj shumë në zgjidhjen e të gjitha trukeve dhe të gjitha gjërave të cilat mund t'i bëni për të gatuar mirë, shëndetshëm dhe në kohë të saktë dhe të qartë. Të shërbejmë risoton, është e bërë, ka avuj të pafund. Çfarë të themi më, Oljana? Është gati tani. Na bëj mirë, domethënë. Vetëm tryeza të shtrohet, të ulen persona dhe çdo gjë gati. Madje kombinojnë dhe shkojnë mjaft edhe me tavën që keni përgatitur. Bravo. Kjo është gjë më e mirë. Është një drekë e kompletuar. Ja ku i vendosim pakës këto brenda. Një përzierje të thjeshtë dhe të lehtë për të marrë vetëm temperaturën e risotos. Dhe çdo gjë është gati, e interpretuar nga ne, por dhe shumë kollaj e interpretuar dhe nga ju. Dhe mund ta bëni lehtësisht në shtëpi. Shumë thjesht në shtëpi. Sa të merr kohë? Maksimumi që na mori neve me gjithë procedurën ishin 40 minuta. Oljana, do na vish prap? Patjetër, aq dua unë sa të futem në adrenalinën që të jep pjesa e gatimit. Në tërmën kuzhina e tillë është. Ja, na la dikush diçka, pistil zonja, si quajmë falë se arrova e me? Beli, dhe vazhdoni të prodhoni dhe të tjera gatime me të. Dhe me tërmën, ja, ruhet një zajre e mrekullueshme, të radit e cilën nuk dojtë humbi. Pistil nga kumblat e kuqe, kumbla bacheje, të cilat zonjat e Shkodrës i përgatisin majtë dashuri. Bëjnë dhe japin atë që duhet brënda, qof një tave, qof një gatimi. Detajet cilat bën diferencen, detajet që bën diferencen jetën tonë. Jeta jonë është kuzhina. Këtë pasion, cilin shumë prej nesh e kanë këthyër në profesion, përsëri bën atë ciklin e bukur dhe e këthejmë përsëri në pasion. Duke edhe në pasion njerëzve tjelë, vetëm për gatimin, por edhe për të ngrëni dhe mënyrë për të ngrëni sa më shëndetshëm. Nxjerrim tavën sepse jemi pothuajse në fund. Boca arome. Ndjehet aroma dhe në fakt unë dua që ta vendosim në pjatë. Oh, më solli dhe pjatën. Kemi zgjedhur dhe pjatën. Ja vendos aty në mes. Mjaft e bukur, na shkon. Ç'i bën murar, ç'i bën? Ta marrim një copë peshk. Ja ku kemi dhe racion e peshkut. Është mirë që peshku në fakt, paktën njerë dy herë në javë të konsumohet. Më i mirë, ne kemi detin e mrekullueshëm. Dhe është gjunah të mos e konsumojmë. Që si janë shkrirë të gjithë përbërësit brënda dhe kanë dhënë, jo vetëm shije, por dhe vlerë të gjithë të rjezës. Them vlerë sepse e tilë duhet ndodhë gjithë tonë. Është e bukur, është e shishme, është e shëndeshme. Për respekt zonjës Beli, cila
na e dha me shpirt madhësi. Na solli Shkodrën. Tu na rom dreka. Janë gati të dy, a? Dyri zotot cilat janë me tërmënd, pa rivalitet, të konkurentet, të denja, për t'i dhënë zgjidhje drekës tuaj. Uljana, unë të falenderoj shumë që ishe sot dhe që do jesh prapë si shte. Do na vimi i recet tjetër. Ishte kënaqësi dhe pa tjetër do t'jem basë më mbëlsira me... Në e sil një mbëlsira, në e sil. Ose, më jetë një dëshirë, ma interpreto, ma shkoj me SMS dhe do t'a bëj unë mbëlsira, ndërkoj që ti mund bësh diçka që i shkon në mbëlsira. Bëj dreken të në denarom dreke për të realizuar diçka të mirë. Për kënaqësi, këtu të gatuash, të mësosh, i keni kombinimin perfekt mes risive, mes recetave më të reja dhe duke ruajtur prajet tradicionale. Ky është qëllimi final që këtu në Rom Dreke. Ky është qëllimi ynë. Ky është qëllimi ynë. Edhe qëllimi i këtij emisioni për të arritur më të mirat ndaj nesh dhe ndaj jush. Falenderoj sërish. Faleminderit. Qofshi mirë dhe paçi një ditë sa më të këndshme. Shikim të këndshëm gjithë emisionin e televizionit kombëtar Klan. Data 2 vjen këndshëm me Redi Panaritin dhe me Kuizin, pjesën e tretë, dy pjesë, barman, bartender më saktë. Dhe gatim, ajo gjë e cila duhet shoqëroj gjithmonë pijen, dhe pjesa e tretë me kuizin e javës. Qofshi mirë dhe miru pafshim! Miru pafshim dhe ju bëfshin mirë!